Sa po erdhën në Verona? Për zotin, veç na e Krishti jena çut, do me thonë, kërkush tjetër. Pse? Mos më kap, thotë që organizon koncertin, he, zoti i madh. Jam unë. E si ti? Si filloi me Ramohit, deri tash du thonë jam unë. Çfarë? Shifna sante, se na po shkojmë ushtri me fjetë, se jena cop cop. Jemi në Calico City për para Las Vegasit dhe këtu është gjetur flori gjithë jetën, tani e kam kthyer në muze, po në qoftë se ti paguan 3 dollar, vetëm 3 dollar Salsano, këtu gjen flori dhe ta jep kë në një shishe. Po pa të qenë ti dhe ai tjetri, do me thonë një dy qerosët që boni këto video, të ju jap çfarë duash. Dhe sa po gjeta, prit, E shohim, pop, oh, ja, që është Amerika, pasuri, pasuri. Çfarë me gjithë qofte? Jo se nuk do t'i vëm ban si amerikanët që i vën bukë dhe hanë me salcë me gjëra, vetëm sade. Qofte shqiptare që kanë bukë, vezë, erza brenda, edhe janë vetëm për qef, you know? Edhe lulet e farashkë. E një gotë raki. Po, Çka ka sjell sot për farashkë, gjithë këto lule. Ta zbukurojnë shtëpinë. Po pra, ua. Qofte të mëdhaja parashka. Po, i mbaruam të mdhaja. Tani do t'i ham të vogla. Po. Të lumshin doçkat. E pra, jo vetëm këngë. Apo e për. Po, Të kujtoj njerëzit se vetëm këngë dhe ty. Tradita shqiptare. Një kjo kafe që më ka dalë me shku, me e mire. Ah, ha, ha, ha. E kam godit për pik të lezetit të menuan kunatën teme. E pra, kunat, të përshëndes. Me dritë diellit kem lesët e nate. Po besa me majica me maka të shkurtna. Po mirë, kunat, ti gërreti sa duash atje se ka dal, ka dal, tash të vjen edhe i metër bora, si të bjen e ta kënaq shpirtin. Atë na vetë ras ma vonë jo të ka 3 sahati ku të rri atje mu kuqën diell pak. Atë na ti nisëm ti pite mua, nisëm.